Muaj gusht ka rritur numrin e pushuesve në bregdetin e Shëngjinit. Via bregdetare është populluar kryesisht nga pushues vendas dhe shqiptar të Kosovës. Pasërtia ujë dhërërës, shërbimet e shtuara dhe çmimet konkurruese janë arsye që Shëngjini po merr vëmendje edhe gjatë këtij sezoni turistik, ndonëse në kushte pandemie. Pushuesit e vlerësojnë maksimalisht plazhin e Shëngjinit, ndaj dhe kanë zgjedhur për të kaluar pushimet verore. Po në është deti i bukur, shteti i bukur, ujë gjithashtu të mirë, të gjitha. Çmimet e hotelit? Çmimet mesatar. Shumë mirë, unë jam mësu në faktu se jam edhe me origin nga Shkodra dhe më pëlqen këtu. Për ne familjarë këtu plazhi pak publik, qetësi, të ka. Për familjarë për ne duke qetësi, veti mirë, deti është i mirë, që para i muaj kam pronë këtu. Po tani shtretja për shumë. Unë e kam kap tjerë vetë. Tjerë e parë që vi, po plazhi bukur, pëlqen. Krasi me jugun mirë. Shëngjini është kthyer në një nga destinacionet turistike më të pëlqyera nga pushues vendas si të huaj, të cilët vijojnë të frekuentojnë masivisht këtë bregdet.